Të dashur bashkëqytetarë, shtimi I rasteve me COVID-19 e bën të detyrueshme marrjen e menjëhershme të masave për mbylljen e fasonerive të call centers dhe të fabrikave të tjera me një numër të madh punonjësish në sipërfaqe të vogla dhe ambiente të mbyllura. Në sektorin fason, sipas shoqatës fasonerisë, punojnë afro 70.000 persona. 90% e tyre janë vajza dhe gra, shpesh krye familjare dhe shumica paguhen me pagën minimale. Ambientet e tyre të punës kanë si rregull mbi 100 të punësuar. Prandaj ato janë potencialisht burimi për hapjes së shpejtë virusit, duke shpërndarë atë edhe në familjet e të punësuarve, e në veçanti tek moshuarit dhe tek fëmijët. Të thuash qytetarëve se do dalë bëj pazarët vetëm një antar I familjes, dhe në të njëjtën kohë të pranosh që mbi 100 persona të punojnë në ambiente të mbyllura, ky është një standard I dyfisht. Është me rrezikshmëri të lartë dhe mund të zhvlerësoj çdo sakrificë të kërkuar deri tani nga qytetarët. Nuk duhet lejuar asnjë ditë vones. Nuk duhet pranuar ta çojmë sistemin tonë shëndetësor në kolaps. Prandaj, duhet marrë masa me efekt të menjëhershëm. Thirrja ime e përsëritur është të gjenden rrugët dhe mënyrat e përshtatshme për qeverinë dhe për sipërmarrjen për të çaktivizuar këto bomba me sahat për të paktën 4 javët në vazhdim. Për gjitha bizneset që janë të detyruar t'i lënë punonjësit në shtëpi dhe që janë në pamundësi pagese, qeveria duhet të përballojë pagën minimale. Për gjitha ato biznese që I lënë punonjësit në shtëpi dhe u paguajnë pagën, kjo kosto të llogaritet si shpenzim I zbritshëm në masën 200%. Kosto maksimale e këtyre masave është 15 milion euro në muaj. Nuk është një shumë e vogël, por kostoja e mosveprimit është e pallogaritshme për jetën dhe shëndetin e njerëzve dhe kostoja financiare e mosveprimit është 10 herë më e lartë për përballimin e pasojave shëndetësore të mosmbylljes fasonerive, si dhe për përballimin në efektin zinxhir që kjo do të ketë për ekonominë dhe për buxhetin. Qeveria mund të eksplorojë edhe mënyra alternative mbështetje, si shtyrjet pagesave të detyrimeve, rishikimin e qerave shtetërore, të çmimit të energjisë, të karburanteve dhe të tjera, rimbursimin e menjëhershëm të TVSH-s dhe masa të tjera. Në çdo rast, duhet që qeveria të gjejë gjuhën me biznesin për të gjetur zgjidhjen më të mirë. Ajo që nuk pret, ajo që duhet bërë menjëherë, është mbyllja fasonerive, call centers dhe fabrikave të tjera që janë burim potencial I përhapjes së shpejtë të COVID-19. Kjo duhet bërë duke garantuar pagën minimale për punonjësit, pa cilën do të ishte pamundur të përballonin jetesën. Në kushtet e krizës që prej kohësh ka përfshirë këtë sektor, duhem po kështu ndërmarrë masa të shpejta që dhe sipërmarrje të mos shkojnë drejt falimentimit dhe të lënë mijëra njerëz pa punë. Dua ta përfundoj këtë mesazh me një apel për familjet e varfra. Kronikat televizive me shpërndarjen e ushqimeve janë thjesht shfaqje që angazhojnë burime financiare për propagandë, ndërkohë që mijëra kryefamiliar nuk do të marrin asnjë të ardhur javën e ardhshme dhe nuk do të kenë me çfarë shqejnë familjet e tyre. Jemi në garë me kohën. Çdo minutë e harxhuar me propagandë nuk shpëton, por kushton jetë, shëndet dhe mirëqenie. Të gjitha burimet shtetërore dhe financat publike duhet orientohen në prioritetet e vetme të kësaj krize, shëndetësia dhe shëndeti, familjet dhe njerëzit në nevojë, biznesi dhe ekonomia. Ju faleminderit.